telefoni. Krye Ministri Ramon Sharadina ju rojtë e ajnë të liberalizimin e vizave. vendimin në shqidhe e dhropash. me këte une veç mu i mi thonë kështë hausurime liberalizimin. Këtë pohem shefi qeverisë Kosovare bazan bi qëndrimen që ju tha të martë në Berlin nga Ministri Punve të Brandshme të Gjermanisë, Hort Sehofer. Tha që në emën temën, qeverisë teme, e po për liberalizim dhe po me njëherë urime liberalizimi. Por ka një diçka që nuk shkon këtu. Franca që bashk me Gjermanin bëjnë dyshën kyqet të vendimarjes në bashkimin e Europian. As njëherë deri tani nuk ka deklaruar pajtimin për heqen e regjimit të vizave ndaj Kosovarve. Nuk beshej që Franca e Gjermania që dukshin bashk për dialogu në do të dahën këtë temë, pra kine parashishtë. Haradinaj në këtë konferencë kishtë një përgjigje interesante për Krye Ministrin e Shqipëri Sedi Rama, i cili mojë të ketë bërë presion Kosovarit për heqen e taksës. Por Krye Ministri Kosovar thët se Rama bëri presion dhe nxarë e ndodhi në samit një formal të Berlinit që mbaj të hanën. E sho me ato që ka thonë atë zë flumi rëno me të rëgu, që qërë dikush është aty me të rëgu të vërtetën. Pos kësoj, Haradina i bëri me dje se me një dhe dy korek në Paris të Frances do të jetë si që quajti a i takim bilateral Kosovë-Sërbi e ku Gjermano-Francesë do të ndërmjetsojnë. Kreqeveritari thasë se tashmë kohët kanë ndryshuar e dialogu i stilit të Bruxellit ka vdekur deri sa kënë organizim të kancelarës Merkel e presidentit Makro, si pas ti si do vazhdoj pak ushte si që është kërkesa për pezullimin e tarifës 100%.